E faci tu cu zonă, e eu, mă! O altă... Ipocrite, ipocrite! Tu e tine! U fute në aktrime? Ipokrite. Ushtari, u fute në aktrime? Zari. Zhvejku, u fute? Zari vogël. Zari vogël, se ka që. U fute në aktrime ti, u bërë ti për aktrime? Hajde. Ikë më, ikë më. Përvishim mangët, hajde. Ikë mi zërush. Hajde. Ikë mi. Edhe zarush, edhe pak shu, pa... Osmirush, si e ke syrin sot? Bëj shtrigën më gazo, ose të ka lezet, si që ke qefta bosh. Bëj shtrigën, aq dit bosh. Shtrigën edhe bak, me afton me aq. Edhe kujtej syrin, ma fërkun e jerë kështu. Cak. Mirë, me vokalin e mirë, po kujdes rylin. Dje i thep se fut durët tu, tani përqafoj qik, hajde. Që pun ke ti, mërë? Hajde. Maj lakë se letër, të shofë është qa bëj unë. U e ke të hënë soti. Merë, kujdestari i gjojnave të mirë. E kapa prajmen. Opa, opa, para prajmen, e kemi të logaritur. Kujdes rylin, nga zi. Para pëmë. Para pëmë, kujdes rylin nga zi se mos... Paralel pipet dhe ta, para pëmë. Se nga duesh për një këngë. Nga duesh për këngë nga zi, mos e kujdes rylin. Vazhdare. Shpërndau. Misja, unë jam kam edukat, unë jam kështu. Edhe po staj del, hale, e ke gojnë si të mbushur me paralel pipet e ke. Bis! Zarush i vogël. Zarush. Smirush. Opa. Shtrigan. Të morën të bëjnë shumë. Fup. Ku e këti mi karakterin? Shtriga. Kjo për jepni kësaj kështu. O shtriga. Që problemi ke ti? Për jepni kështu. Që problemi ke shtriga? Ja, po ta mbështet edhe Juli më në fund, se kur ngjitesh vetëm je lot fare. Karakteri. Je kështu. Bravo, Gaz. Je karavush i shvesh. Ju jeni të gjithë për jepni vëmëndja sa. Pa, Juli një një karavush. E ti qarë unë karavushi. Ne ngerëm që... Skaza, nuk e të gjojmë, jepi. Zarush i vogël. E, Zari, opa. Shesh besh. E ka kaluat leksionin e Zëri, nuk e ka bon. Gazi. Shesh besh i vogël. Juli ti marruj zonin se të duhet. Lene zonin ti. Na bide. Jepi gazi, skaza. Zë kam për ty e përgjim. Unë du me rrujta i se është këngëtar, tha. O, Zarushi. Nuk i duhet gjoj, nuk i duhet gjoj zonin. O, Zarushi. O, gazi, nuk ja vlen me ty mua bejti, lale. Nuk ja vlen. Se s'ke asë një këtu për nëjë. Je Zar. Sot, je këshu i mërzitën. Je i mërzitën, gjelo. Bravo. Kryo një këngë, tani. Keli qeni, o pula, me brak keli qeni. Me brak keli qeni, kap keli qeni. Përndikulare. Opa! Ade Gazi! Bravo Gazi! Përndikulare! Përndikulare! Kujeti! Jepi, keli qeni Gazi! Desa jo. Papi kësharme. Minus 100 pi, Gazi. Ua, Zarushi. Minus 100 pi. E, ju e të gjithë copë. Ju e një të gjithë copë. Për ngreni atë. Bravo, Gazi, aty. Po diskutoni me atë. Fitove 100 pi, tani. Fitove 100 pi. Shqyrë që kërë atë që të mështet e i qikë, se për ndryshë në rrëshë të i kërë apurë shivohë. Pazar i gjosë. O, gjunafë, është gjunafë për statunë nga. Ikëmë. Kujdes rrëllin, Gazi. Ikëmë. Gazi. Ikëmë. Op. Kujdes rrëllin. Na, kujde apim të zare. Kujde apim. Na. Po është i Lisa. I Lisa, a që ke i zare këtu. E ke lonë zare vetëm. Ua, unë. Ju për jepi kësaj gjithë dhe vëmëndje. Ajo atë të kërkon. Ajo zjetë për të punë. Kujde apim. Elisa, të gjotë vimë me ty, bëhe mu sariot. Bëhe mu
unë dëshirë vetë sakrifikohen për ty. Unë vetë përdorem për ty. Se i ku meri, tani s'ka kushta se vëndin. E fi unë vetë përdorem. Vi unë se i vëndë bosh aty. Një vëndë bosh ke i nisa. Më shumë patos, i qik më shumë. Me që të mësoj, Juli. Sjeshtë jasë janë me dy, folë atë sjeshtë. Ose unë s'flasë për qeshur tjerë, tu s'jam palacu si puna jote, më gazi. Ta tërkasim. Tu s'jam palacu si puna jote, më o gaza. Bra, bra, bra. Besoj. Tu s'jam palacu si puna jote. Që të qeshin të tjerët kur flasun. Nuk qeshin tjerët kur flasun. Unë nuk flasun vendime. Kur flasun nuk qeshin tjerët, ta një hec e mos më mërzit kostimin e bakë. A, u mërzit e cëgo? E unë me të rrua, ose a vlenë me një papeshme, je një burë papeshme, je një burë lafazan, je një burë shtrigë, je shtrigë, je shtrigë, je shtrigë, bashdo zbavit o borë, zbavit o borë, palaco, palaco, shtrigë palaco, o shtriga, shtriga, rovë, trujtëzoti, e unë me logikën, o shtriga, po e unë, u knaqe ti, u knaqe ti, a, të të të, sa të bukur e ke këtë qirin. Ta mamë si këngëtar nga liçeni. Falenders, falenders. Edhe i tjetër, të lutem, gazi. Ndiz edhe i tjetër. Vazhdo me do. Edhe një tjetër. Edhe një tjetër. Po, do vazhdo. Se jam zysha jo të edukatës, okej? E së tani, konsultohu qik, pas taj bëjmë një shërë tjetër. Po, e, më thonë me i gjë se duha një konsult. Se unë nuk di të marë një konsult nga këta. Hajde, Zarushi, hajde. Më tullë që ka i kanea! Ikër ti, o ti, zotri, o ti zotri. Ikër, zari, zari. Me pamje shtriga. Se të pëlqen, pra ndaj të them. Më pëlqen, më pëlqen, më pëlqen. Realitetin në këtë vend. Pëlqeka, më pëlqeka realitetin në këtë vend. Kide se rylli, rylli. Mua, mu s'ka ikë në herë zërë, ty t'ka ikë zërë me të gjogu. Po ikë, Agazi, ikë se janë muhabetet vjetë. Ty t'ikën sëri logika, atrimi, bën muhabetet vjetër, shko gris në i lejtër. Bën muhabetet vjetër, shko gris në i lejtër, ajde. Eleganca vogël. Ti eleganca vogël. Edhe ti legendë, legendë vogël. Legendë. Skoje, skoje. Ti legendë. Doli, doli nga vetë. Legendë, legendë. Ofendimi nuk është. Nuk është ofendim legenda. Legenda. Dëgjo mirë. Pastroj veshët, pastaj fal. Legend, legend. Vetëm në fund. Kur ofendon, vetëm tregon që se mand do debat. Ah. Je Zarushi Vogël. Legend. Zarushi Vogël. Fjalë që të shkon për shtatë. Je gjithmonë e dytë. Je e dytë. Duhet shkosh për shtatë me dikë. Mirë Gazi, bravo, 100 pikë, bravo. Gazi, Gazi, Gazi. Sa më përqeka, më përqeka realitetin e këtë band. O licens, o licens. Je shumë i mirë, je shumë i mirë. I mirë jam, po zarës jam. Pa. Vedëm zarush nuk bohëm. Pa. Na. Je gogla, je gogël o ti, Gazi, je gogël, gogël. E, e ke tërgu... Po shtërëngoj mua betin se të rrëndë, të rrëndë, shtërëngoj mua betin se të rrëndë. Kudi të rrëndë i gjumë dhe qohë për parë prajme. E di unë qa bojë burë. Shkoll, bëj një, ndoj një lyrje të flokve se të ka dalit që këtu, këshu, kjo rënja këtu larë. Ja, vështë. Ua, mos ma bëj fare, zarë, mua nuk më thot njëri. Ua, ti mos ma bëj fare. Ua, ti pranoj në alianës, mos më ndohë. E kanë ekipin e vetë, ata. E kanë ekipin e vetë. E ka morën, e ka morën. E kanë ekipin e vetë. E kene ekipin, e kanë të vetë, më shimë. Me pranojnë, me pranojnë. E ke pranua? Po. E ke marrë? A, okej. Urime, ekipin. Dhe mbarë si shtesë shumë për në... Ekipin e re. Aksesor për në gjithë? Pa e pas një dhe një zorë tjetër. Jo për reglëmë. Ja. Thotë për ledionë.